zonja kryetare. Tani, nuk po kuptojmë më se çfarë është e drejta dhe çfarë është e gabuara. Çfarë është normale dhe çfarë nuk është normale në një vend demokratik. Tani, kam këtu listën e emrave të politikanëve dhe zyrtarëve të lartë që janë në hetim ose të pandehur, ose në burg, në arrest shtëpie, dhe prap vazhdojnë dhe mbajnë detyrën. Tani, Belinda Balluku, e dini, po më nçmos, kjo të qëndrojnë detyrë. Është akoma, de facto, Belinda Balluku është në detyrë, vazhdojnë e bën punën. Po kjo s'është gjë fare. Tani, se nuk di nga ta filloj, Berberi e dini. Berberi është në burg, se Berberi filloi gjithçka. Ky zotëria këtu është Gentian Gjyli. Do thosh ai ishte drejtori i RSH-s, por është drejtori i RSH-s. Zotëria është drejtori i RSH-s në detyrë. E dini ku është tani që flasim? Është në shtëpi. Nuk del dot nga shtëpia. Është në arrest shtëpie. Nuk mund të dalë nga shtëpia. Ky zotëria këtu vazhdon e bën tendera prej 100 miliona euro. Ky është varsi direkt i Belinda Ballukut. Po ky është një. Kemi tjetrin. Ky është Erald Elezi. Ky është drejtori, prapë edhe ky, nuk është ish drejtori siç duhet ishte. Ky është drejtori aktual i Keshit. Të nderuar deputet të majorancës, vëmendje. Është drejtori aktual i Keshit, është në arrest shtëpie. Në arrest shtëpie. Në arrest shtëpie. Nuk ju bën përshtypje. Ky vazhdon, ta them unë çfarë më përshtypje, ta them unë çfarë. E çfarë më përshtypje, ty s'të bën përshtypje, po ta them unë çfarë të përshtypje. Unë dua nga ju, ta them unë çfarë dua nga ju, ta them unë çfarë dua nga ju. Unë dua nga ju që të keni pak dinjitet dhe të thoni, ore, ju vërtet se unë nuk jam nga ata që mendoj që të gjithë socialistët janë të këqinj dhe të gjithë të djathtët janë të mirë. Nuk e mendoj unë këtë, nuk jam të çmendur. Dakord? Po unë mendoj që ti zotëri që e zgjedhur me votat e socialistëve, ku 99% prej tyre nuk merr asnjë kokër leku nga parat e Belinda Ballukut, të ngrihesh, dakord, dhe të thuash, ore, një sekondë se s'mund të vazhdojmë në këtë mënyrë. Se janë 100 miliona euro që po vidhen. U kapën të paktën minimalisht largojeni. Pastaj bëni dhe mbledhje brenda Partisë Socialiste, gjeni dhe përgjegjësit politik, por minimalisht të keni dinjitetin dhe të ngriheni të flisni për njerëzit. Sepse ata që nuk kanë ilaçe nëpër spitale, nuk janë vetëm të djathtë, nuk janë vetëm opozitar, janë edhe socialistë. Dakord? Dhe ju po lejoni që drejtorat që janë kapur duke vjedhur, që janë të pandehur, që janë në shtëpi, në arrest shtëpie vazhdojnë të vjedhin dhe nuk thoni asnjë gjysmë fjale. Këtë presun për jush. Por nese, kjo është e tepërt. Prisni se s'ka mbaruar me kaq. Prisni. Kjo është, prisni. 2 drejtora. Kjo është Viola Agji Ademi. Apo kjo vlen vetëm për opozitarët, zonja kryetare. Vetëm opozitarët nuk duhet të flasin nga vendi. Zoti Shea, ju lutem. Se mua më përjashtua atëherën e fundit. Zoti Shea, ju lutem, keni fjalën, vazhdoni fjalën jo me kolegët. Atëherë, kjo është Viola Agji Ademi, sekretare përgjithshme në Ministrinë e Infrastrukturës, e pandehur sipas medjave. E pandehur, vazhdoni që ndron detyrë. Prisni se ju thoni kaq, jo më jo kam shumë. Ore të gjithë, janë të gjithë. Keni marr peng ministrit me njerëz të akuzuar të marrë të pandehur për korrupsion. Tjetra, Evis Mamaj, shef e finance, e pandehur, e akuzuar në hetim për korrupsion. Por dje u shtua një tjetër. Kjo këtu arrim dhe dje, se këtë e dini shumë mirë, sepse publiku i gjërë nuk e nje. Por Mirlinda Karçanaj është drejtoresha e Akshit
dhe dje kur ju dëgjuat që arritën deri te kjo, të cilës ju askush nuk guxonte t'i përmendte emrin nëpër media, është totalisht e panjohur. Unë do doja të bënim një kërkim në Google dhe shikonim nëse në ndonjë media është përmendur ndonjëherë emri i kësaj, vetëm mund të jetë përmendur vetëm për ta lavdëruar. Kjo është njeriu më i pushtetshëm pas Edi Ramës dhe ju ra pika dje kur pat që zonja ka shkuar në SPAK e shoqëruar nga avokatja, me shumë gjasa, është e pandehur. Dhe kjo vazhdon të qëndrojnë detyrë. Tani këta ishin vetëm drejtuesit e lartë të qeverisë, por ne kemi bashkit. Bashkit janë një tuf të korruptuarish, jo sipas meje, por sipas SPAK-ut. Keni krye të korruptuarin, kryetarin e kryetarës së bashkisë ka pothuajse një vit në burg, vazhdon të qëndrojë në detyrë. Pse? Sepse nuk shkulen nga karrigja. Nuk shkulen. Pavarësisht se i kanë marrë, i kanë tregj zvarr, i kanë çuar në burg, nuk shkulen nga karriga për qamet. Duan të vazhdojnë të vjedhin. Ky është Erion Veliaj, e njihni mirë. Tjetri, Erion Isaj, kryetar bashkie Kolonjë. Janë pafund. Është Benet Beçi, Eriselda Stefa, janë pa fund, janë me dhjetra. Tani ju do thoni, pse njerëz qytetarëve duhet të interesojë, se prandaj po thosha në fillim, për ju ky është normalitet. Tani pse? Dhe pse unë pres nga ju që të ngrini zërin? Kuptohet, është retorike ose nuk pres asgjë në fakt, është thjesht. Tani kjo është kresa dhe tani ta kuptoni. Kjo është kresa e Belinda Ballukut, me që kemi dhe ministrin e financave këtu, të japi një shpjegim se kjo është një çështje tjetër për cilën nuk flitet nëpër media. Kjo është kresa e Belinda Ballukut, e cila i kërkon Ministrisë së Financave që të ndaloj vjeljen e një gjobe prej 120 milion euro nga bankers i ka shtetit shqiptar 120 milion euro prej vitesh, janë marrë vendimet deri në gjykatën kushtetuese dhe parat vazhdojnë të qëndrojnë në arkën e bankers dhe jo të shtetit shqiptar. Tani pse po e them këtë? Sepse kjo sigurisht rëndon pozitën e Belinda Ballukut, por nuk është vetëm kjo. Sepse duhet të shpjegoj qytetarëve shqiptar që korrupsioni vret. Korrupsioni ka pasoja të rënda mbi ata dhe prandaj ju nuk lodheni duke vjedhur. Por ne nuk do të lodhemi duke denoncuar vjedhjet tuaja. Sepse nëse do ishin marrë 120 milion euro nga arkat e bankers dhe do ishin në arkat e shtetit shqiptar, Edi Rama nuk do kishte justifikimin të thoshte s'kemi para për ilazhet onkologjikut, kaq kemi. Nuk do mburej me 15 milion euro. Kemi shtuar buxhetin për 15 milion euro për onkologjikun, thot. Po pse 15 dhe jo 50? Sepse as 15 nuk mjaftojnë. Kemi 120 milion euro dhe me që është ministri i financave këtu, të na shpjegoj, ore këto 120 milion euro janë vjel apo nuk janë vjel? Një. E dyta, ligji për faljen e gjobave, zoti ministër, mos vallë është për të shpëtuar këto 120 milion euro, për t'ja falur bankers dhe për t'i ndarë ato 120 milion euro me pronarët e bankers, që me qëra fjala nuk dihet se kush janë. Ne dim që janë kinezë, po është një kompani offshore dhe aty dhe pronarët e vërtet nuk dihet se kush janë, nuk dihet nëse ka dhe shqiptar aty në mes. Kështu që një pyetje, ky ligji për faljen e gjobave ka lidhje me këto 120 milion euro? E para, janë vjel? Po, jo. Në qa faze është? E dyta, falja e gjobave, ligji që ne do na keni sjellë këtu në parlament që të votojmë, do i fali këto 120 milion euro, s'do t'i fali fare, do fali një pjesë, kemi nevojë të sqarojmë. Dhe çështja tjetër dhe po e mbyll. Tauland Balla sot bëri një shfaqje dhe mendoj se me një gjuhë prej viteve 90 mendonte se do ja dilte dhe ç'a bëri? Pasi ofendoj gjuhë bajate, do thosha, e shpërndau në të gjitha mediat. Unë s'pa tako të ngriesha nga karrigja, dilja jashtë, apa telefonin ishte në të gjitha mediat. Tauland Balla shan agron shejajn. Thua ti se më ullën mua tani dhe unë bo më shau Tauland Balla. Tauland Balla është shumë i shqetësuar në fakt, sepse dje u mor vendimi për një çështje që i takon Tauland Ballës, ku prokurori që i mbylli çështjen atij në dosjen kushtemrit të tij,
në apel, apeli vendosi që hetime duhet fillojnë nga fillimi, sepse duhet të konsiderojnë një organizatë kriminale dhe emri Taulant Ballës është aty. Dhe nuk e di ku e gjën kurajon Taulant Balla të vi këtu dhe të filloj të sulmoj. Si ka mundësi që keni tilla reagime e çuditshme, nuk keni mbaruar me emrat, edhe 30 sekonda për deputetin. Shqetësuat jo? Jo, absolutisht. Ape 30 sekonda. Zonja Ljudhet kryetare, automatikisht. më falë, se më përmendët emrat, nuk u mjaftova me emrat. Keni fjalën për 30 sekonda Po, për 30 vazhdo. sekonda. Zonja kryetare, juve këto emra nuk ju bëjmë përshtypje? Ju u lodhët, u shqetësuat nga Zotësheja, pak që lutem, përmenda emrat? kërkuat fjalën 30 sekonda shtesë për të mbaruar fjalën tuaj. Po mbroni të korruptuarit. Nuk Po keni mbroni të punë me drejtuesin e seancës. Po si ka mundësi mërë që jeni kaq transformuesi gjërave? Të nderuar koleg, këtu mbarojmë këtë pikë të rendit të ditës. Përpara se të kalojmë në pikën tjetër të rendit të ditës, unë kam një njoftim për të gjithë. Data 3 dhjetor është dita kombëtare për personat me aftësi të kufizuar. Dje, kryetari i Kuvendit ka urdhëruar ngritjen e grupit vullnetar parlamentar miq të personave me aftësi të kufizuar. Ky grup ka si qëllim nxitjen e bashkëpunimit midis forcave politike, institucioneve shtetërore të pavarura dhe shoqërisë civile, me synimin mirëritjen, edukimin, punësimin, mbrojtjen dhe mbështetjen sociale për përfshirje të personave me aftësi të kufizuar. Uroj dhe shpresoj që në këtë grup pune të gjejmë frymën e bashkëpunimit. Dhe tani kaloj në pikën tjetër të rendit të ditës.